ditë që kërkon shumë vëmendje dhe kujdes në çështjet që kanë bëjë me punën, lidhje me kontrata të rëndësishme, sepse pikërisht kjo ditë jo se ka diçka që mund të flasim në çështje të mëdha, por si ditë e diel është ditë pushimi, është mirë që të rishikojmë disa gjëra sepse nëse nxitohemi është problem dhe kjo nuk është në të mirën tonë. Pikërisht data 21 është një datë që vërtet nga njëra anë na bën që të ndihemi ndryshe nëpërmjet punës ose të karrierës ose disa çështje të tjera që mund të ndiktojnë, por mirë është që të rishikojmë çfarë do të bëjmë në lidhje me anën e biznesit më tepër, sepse disa gjëra nuk shkojnë ashtu siç duhet. Mirë është të rikuperojmë disa gabime të së shkuarës, sepse gjërat janë shumë të ndikuar për sa përket ose disa gjëra tjera që mund të themi blerjet ose ju keni me tregti, merrni me gjëra të tjera. Keni kujdes, mos u nxitoni në vendimet që do të merrni. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me njohjet ose lidhjet ose rrugtime të ndryshme të kësaj natyre, keni kujdes, mos u nxitoni, sepse ditë e sotme ka dhe disa surpriza jo të këndshme, por nëse jemi të kujdesshëm me këmbë tokë nuk ndodh asgjë. Para se të fillojmë parashikimin e 12 shenjave zodiakale, unë ju kujtoj edhe një herë për ju që interesoni